miq, por më vonë i kthyer në armikun e përbetuar të Ervis Martinajt. Këtë të premte, 2 gusht 2024, u ekstradua nga Belgjika Leonard Duka. Ky është momenti kur 37-vjeçari dorëzohet autoriteteve shqiptare në aeroportin e Rinasit, ku u sol me avion. Duka ishte shpallur në kërkim me kërkesë të SPAK dhe vendim të gjykatës së posaçme, si një prej autorëve të vrasjes së Santiago Malkos, në atë kohë krah i djathtë i Martinajt. Ngjarje kjo e ndodhur në gusht të vitit 2019 në rrugën Gjanfize Keko. Liria për Dukën zgjati për disa vjet, por u arrestua në Belgjik më 14 shkurt 2024 dhe gjykatat atje i dhanë dritën jeshile për ekstradimin e tij drejt Tiranës. Gjatë kohës që ai ishte në pritje të një vendimi për ekstradim në maj 2024, një tjetër mas siguri u firmos në ngarkim të tij, kësaj herë në kuadër të operacionit Revanshi, përmes të cilit u zbardhën disa ngjarje kriminale me ndihmën e komunikimeve të zbardhura në aplikacionin Sky. Në dosje thuhet se Leonard Duka bashkëpunoi me Durim Bamin dhe Endrit Doklen për të eliminuar Ervis Martinajn, atentat që mbeti vetëm në tentativ, derisa mbreti i lojrave të fatit u zhduk në gusht të vitit 2022 pa lënë gjurmë. Në të njëjtën dosje, është një komunikim interesant i zhvilluar mes rivalëve të përjetshëm, të cilët më herët kishin qenë miq. Pas vrasjes së Santiago Malkos, Martina i shkruan Dukës se nuk e vrisë dot me ata që ai quan gabelët e Vlorës dhe akuzon direkt se kishte vrarë Malkon, pasi Martina e goditi baban e Leonardit. Në bisedat e tyre bie në sy edhe tentativa e mbylljes së hesapeve nga të dyja palët. Për vrasjen e Santiago Malkos, me vendim të formës së prerë, gjykata posaçme apelit dënoi me 25 vjet burg Blendi Tetën, 28 vjet Ilir Selmanin dhe prishje të dënimit 7 vjet burg të shkallës së parë për Elvis Gacaj e dërgimin e çështjes në ngarkim të tij në gjykatën e Tiranës. Por çfarë zbuluan përgjimet e operacionit Revanshi, kur grupet kriminale kishin lidhur alianca me qëllim eliminimin e kundërshtarëve? Mes tyre ishin padyshim dy armiqtë përbetuar tashmë, Ervis Martinaj dhe Leonard Duka. Më 18 gusht të vitit 2020, pas shumë muajsh, dy shokët e kthyer në armiq ju kthyen një komunikimi me njëri tjetrin në një bisedë ku flitej për konfliktet e mëparshme mes tyre, prishjen në biznesin dhe vrasjen e krahut të djathtë të Martinajt, Santiago Malkos. Biseda fillon me Ervis Martinajn që i shprehet se ai, duke ju referuar Santiago Malkos, gaboi me baban tënd dhe se unë baban tënd me e pa në rrugë vetëm e respektoj, dhe me të pa ty me gra ose me fëmijën e Erlisit nuk të gjuaj. Leonardi është prehur se Santiago Malko nuk bënte asnjë lëvizje pa djenin tënde dhe se ne kemi pasur shoqëri prej 15 vitesh bashk. Ervisi shprehet, një natë para ishit vëlezër dhe të thash bëj muhabetet mirë, sa i është skizofren dhe ai gaboi me baban tënd. Leonardi i është prehur se vetëm prej babës është mërzitur dhe se çfarë ka pasur me atë tjetrin nuk ishim arritur deri këtu. Ervisi shprehet se ti nuk më vret dot mua me gabelët e Vlorës, Leonard. Ti më vret mua kur ti jesh me të drejtën tënde. Më teja i shkruan, të thash leja atë mos e vrit. Dyshohet që këtu i referohet vrasjes së Santiago Malkos. E shave, ishin llafe të vërteta, nuk të thash gjë. Llogarit të thash, ulena dhe bëjmë kur të duash, është shprehur Martinaj. Ndërkohë Duka i është kundërpërgjigjur se çfarë do të bënte ai vet për baban e tij. Unë do ta kisha vrar, i ka thënë Ervis Martinaj. Ervisi shkruan që pretendonte që ti kishte paguar 500.000 euro për ta vrarë dhe i thash kërkoj falje për babën, sjaro huni, pastaj vrituni. Unë vetëm sherrin ja kam parë ati, se më ka futur në sherr me gjithë Shqipërinë ai qelbanik. Ervisi shkruan duke i thënë se nuk ka pasur djeni se çfarë bënte Santiago Malko. Për gjuajtjen e Rinës, ju kam lutur dhe i kam thënë 90.000 euro dhe mos bëj zhurmë. Ju lutë edhe ti, por ti ke qenë tap nga Tracy, nuk mban mend. Edhe për me shku me i gjujt Denisit dhe Emit, edhe për me gruan e ati gurzit të lagje gabelve. Ervisi shprehet se nuk ka pasur DNA dhe nuk e ka porositur ai. Leonardi ka shkruar që, unë atë prej teja i kam njohur dhe nuk i takonte për respektin tënd me bërë ato veprime. Gjithsesi, çfarë ka ikur nuk vjen më. Ervisi shkruan që, ti ke dashur të më vrasësh në pabesi, por s'të vë faj sepse ke menduar se të kam çuar unë atë skizofrenin, Santiago Malkon, por ai ka qenë delirant dhe i kam thënë se sa të ka dashur Nardi ty, nuk ka dashur as Rinon turp të kesh. Ervisi shprehet që e ka pyetur, po merr Liz Dukën, Lisin, çfarë pate? A të tha Nardi hajtë merr lekët e Rinos tek e të cëja? Ervisi tregon në lidhje me ditën kur u plagos Rino. Ai, Santiago Malko, është prehur që e fala Lisin.
Leonardi shkruan që edhe atë të kishte bërë, dhe pasha Allahu nuk e dizit qfar lloj monstre do isha bërë. Ai nuk ka pasur punë me vëllain tim, as nuk e ka takuar. Ervisi në vazhdimësi shkruan që ti vazhdo mbyll çështjen dhe meru me nënën e Santiago Malkos, sepse ajo më akuzon mua që e kam vrarë për inatin tim. Nëna së Santit, unë i kam thënë që djali u ka vrarë se ka vurë gjob shoku ti më të mirë dhe i ka ofenduar babën. Në një moment tjetër, Martina i shprehe se me vrasin e Santiago Malkos duka i ka bërë nder, sepse për ndryshe do i kishe ngelur ati në dorë. Nëse do merem dhe me ty, mos e kruaj fort, ha ato lek, mbyll gjyqin dhe kris, unë të kam 500.000 euro plus lekët që ke futur tek hoteli, i ka shkruar Martinaj.